Të dhëna gjeohapësinore duhet të jenë të sakta dhe të hapura për publikun, pasi mbi bazën e tyre merren vendime për ndërtimin e infrastrukturës. Ka qenë ky thelbi I diskutimeve të mbajtura në konferencën e zyrës rajonale të regjistrimit të pasurive të palueshme. E pranishme, ministra e inovacionit Milena Harita u shpreh se konsolidimi I informacionit hapësinor nuk duhet të bëhet më mbi bazën e të dhënave në hartat e vjetra. Të dhënat gjeohapësinore duhet të jenë krejtësisht të disponueshme për publikun dhe mbi bazën e këtyre të dhënave përpunohen programet e qeverisë, merren vendimet, ndërtuar shkolla për të ndërtuar rrugë, për të ndërtuar spitale dhe për këtë duhen sigurisht të dhënat të sakta. Ndërsa në fjalën e tij, kreu I zyrës së regjistrimit të pasurive të palueshme, Ilirian Muho deklaroi se zotërimi një baze të saktë të dhënave do ofrojë një orientim të saktë për qytetarët. Të pasurit e një baze të dhënash të standardizuar. Në një mënyrë të standardizuar të shkëmbimit të këtyre dhënave, me përfitim reciprok të palëve pjesëmarrëse, do të bënte të mundur edhe një mënyrë jetese më pak të komplikuar dhe shumë më të këndshme për qytetarët tanë. Krimi kësaj harte të re është edhe një pararoje përgatitjes së infrastrukturës së ngjashme me ato të Bashkimit Evropian, pjesë së cilës aspirojmë të jemi.